u përballur, si i gjeti pra kjo fatkeqësi natyrore komunat në vend? Po, ne dje një delegacion i bordit të asociacionit komunat Kosovës se vizitoi një ndër komunat më të prekura nga vërshimet e fundit, komunën e Skënderajt, ku takuam edhe me kryetarin dhe nën kryetarin e komunës së Skënderajt, dhe delegacioni jonë informua në detaje sa i përket situatës së fundit me vërshime, dëmet, krijimin e komisioneve për vlerësimin e dëmeve dhe situatën dje ka qenë situata shumë më e mirë në raport me 19 janarin, ku kryetari dhe nënkryetari tha që edhe ata kishin biseduar edhe me njerëz më të moshuar dhe thanë që nuk është mbajt mend që komuna Skënderajt të përshihet nga një vërshim i tillë në të kaluarën. Komuna Skënderajt ishte mobilizuar jashtëzakonisht shumë, i kishte të themeluar ambi 10 komisione komunale për evidentimin e dëmeve dhe ishin në teren tër kohën, do të thonë ana politike dhe ekzekutive gjithashtu ishin bo bashk, në mënyrë që t'i dalin në ndihmë qytetarëve të komunës e Skënderajt. Gjithashtu jemi në komunikim edhe me komunat tjera të cilat janë të prekura nga kjo fatkeqësi natyrore. Në bazë të informatave që kemi, situata dje dhe sot ka qenë më e qetë dhe ka bërë që të mundër që komunat të dalin në teren më shumë me ekipe në mënyrë që të evidentuohen në dëmet dhe po shpresojmë që një situatë e tillë të jetë edhe më e qetë edhe në të ardhmen përkundër rreshjeve që kanë filluar në pasdite e sotme. Dëmet janë me miliona euro. Do të thonë në bazë të informatave që kemi jo vetëm nga komuna Skënderajt, po Mitrovicës edhe komunave tjera, po edhe në të kaluarën kanë qenë dëme shumë të mëdha, me të cilat është e pamundur që komunat tona të mbulojnë dëmet e shkaktuara nga këto fenomene natyrore apo nga vërshimet e fundit. Më duhet theksoj se gjatë ditës së sotme, anëtarët e bordit të asociacionit në diskutim që patëm me kryetarin zotrin Nura dhe me nën kryetarin zotrin Lushtaku, u diskutua sa i përket mundësisë përkrajes nga niveli qendror sa më shpejt që është e mundur, përmes krijimit të një fondi për emergjenca. Do të thonë nuk është hera e parë që në komunat e Republikës të Kosovës kemi fatkeqësi të tilla natyrore. Kemi pas para disa muajve në komunën e Gjakovës, komunën e Ravecit, komunën e Mamushës, po edhe më herët edhe në komunën e Suarekës, po gjithashtu gjatë periudhës së verës po kemi edhe zjarre të ndryshme në përpyjet e komunave apo pyjet e Republikës Kosovës, kështu që është domosdoshme, është momenti i fundit që komunat të kenë një fond për emergjenca, sepse me buxhetet e tyre nuk ka asnjë mundësi të mbulohen dëmet e shkaktuara nga fatkeqësia e fundit natyrore, pra nga vërshimet e fundit. Pra dje një delegacion, siç e përmendët edhe ju, ka vizituar këto komuna, pra Skënderajn dhe Mitrovicën. Prej informacioneve prej atje, cilat janë ankesat kryesore që kryetarët e këtyre komunave u kanë adresuar pra juve?